Historia e njerëzimit ka qenë gjithmonë e ndërlidhur me marrëdhënien e saj me kafshët. Një kafshë ka qëndruar gjithmonë më sipër në piramidën e kësaj marrëdhënie të dy fish, midis njerëzit dhe kafshëve. Bëhet fjalë për kalin ose hiposin, siç quhet në greqisht kali, dhe nga vjen edhe termi hipizëm. Dhe në fakt, vizioni pasdites sot ka vendosur të vi në Mullet për të parë se si zhvillohet ky sport që ka më shumë se 3000-4000 vjet, i cili zhvillohet përveç funksionalitetit që ka pasur. Ka kalërim, ka gara me kuaj, ka tërheqje të kalit, tërheqje nga kali të një karroce, ka shumë mënyra që kjo marrëdhënie midis njeriu dhe kalit ka evoluar. Në fakt, kali tani më shihet më shumë se sa një kafsh sporti, se sa një kafsh pune. Janë vetëm vende të ndryshme në botë të cilat e përdorin të kafsh për punë, si më përpara. Por gjithsesi, do flasim për të gjitha elementet që bëjnë këtë sport kaq atraktiv dhe ju, si shikues të vizionit pasdites, nëse vendosni që gjatë javës ose në fundjavë të bëni një aktivitet që është ndryshe, shikoni se si do të zhvillohet kjo marrëdhënie gjatë këtyre minutave. Ne kemi ardhur herë në këtë resort dhe specialistët si Juli po na tregojnë disa etapa nga puna e tij e përditshme, para se të na bashkojnë drejtuesit e kësaj shkolle hipizmi. Kuajt ka nevoj për lëvizet të vazhdueshme dhe një nga këta individ, si që dhe i thërrasin pjestarët e stafit, do t'a shohim të lëviz i lirë brënda dresajit, si që dhe quet arena e rrethuar me trarë, kur kuajt ushtrohen. Kuajt është shumë e veçantë, ndryshe nga kafshët e tjera. Gjithë kafshët kanë specifikën e vetë, por që ta bësh një kal, që të besoj, që të hypësh sipër nuk është e thjeshtë. Kështu që ka një proces aklimatizimi, një proces ku një është proces njohje. Dhe Meri që është këtu, që ne kemi parë duke vrapuar, është një kal gjerman, një kal nëndjetar, shumë e mirë për dhe natyra, por që në fillim, kur po e nxirrim, nuk më beson të shumë. Tani që jam duke marrë me përkëdhelin e saj, duke i dhëmë pak ushim, ka kryuar një lloj besimi pak më të tëtë. Akoma nuk më beson si që duhet, paska se në këtë moment ka filluar të kryoj një lloj lidhje midis ne të dyve. Dhe në përgjithësi, këshillohet nga njohësit e këtyre kafshve që të ketë një proces pastrimi, ushimi, shpenzimi kohë e tjera tjera. Presidenti Federatës së Hipizmit është zoti Klodian Allajbej, për të cilët antarët e kësaj federate flasin me superlative, por sot ai nuk mundi të ishte prezent për arsye angazhimesh pune. Fatmirësisht, ne takuam një nga njerëzit më të apasionuar dhe më erudit në këtë fushë, zotin Qazim Bibaj, i cili na surprizoi me fakte pafund mbi këtë kafsh të mrekullueshme. Sa vite ka dhe pse ka lindur ky sport në Shqipëri? Si ka lindur? Po, përpara gjithash herë do të përmend, nuk mund të flasë dhe të përkallin, pa përmenë thamjen e madhe, shumë kuptim plote, të doktori qkencave zootehnike, Vasfis Amini.
i cili mes tjerave thoshte: historia e njerëzimit ka parkaluar mbi shpinën e kalit. Për këtë desha të them, kali jo thjesht për sport, që jemi sot në të kushtet aktuale dhe flasim për sport. Që në lashësi, paktën të në Shqipëri, kali ka qenë kaq i lidhur me njeriu sa dhe një pjesëtar i familjes. Përveç betejave që ka kry kali bashkë me kalorësin e tij, nuk ka nda thjesht vetëm humjet apo fitoret e betejave, po ka nda gjithë gëzimin dhe hidhrimet deri tek ato familjare. Ai ka marrë pjesë në festat familjare, në festat lokale, bashin garoshin djemë të ri me kalë. Dhe sot asaj dite, njafton përmen faktin si në kuks, si nuk dihet që ku daton kjo datë, gjdo 6 maj, bëhet gara me kuaj. Pa shalë, si që janë bëhet e, dhe një qmim simbolik i epet kështë dalin vërën i pari, 2 deri 8, i treti. Po kështu bëhesh edhe në rast dasma, bëhesh gara, kush merrte shamin, që ishte varë të koka kalit nusës. E tjera, e tjera, por, kali kryesisht, taktikisht, ne përveç kushtet ekonomike, vujtjet e hallet që ka kalu ky popull, përveç luftëra e betejeve, është përdor kryesisht për punë, ngarkesë dhe tërheqje. Pse jo, mrapa dhe për sport. Por historia pastaj duket sikur evolon dhe të kurret kjo marrëdhënie me kalin në lëmin e sportit, apo? Keni drejt, ka evolu, ka ec, është rëzu, për të ngrit për sëri, është ngrit këllë e sporti, por ditë u them që të paktën që ka marrë pjesë në gara u organizun dhe u përqendrun në partit të ushtarake. Kështu ka qenë qendra i prodhimit guajde në Lazaret, Tiran, që ishte qëllimi për i prodhimin e gjithë një thundrëngve dhe për t'i shpërnda ata në gjithë rrëdhë dhe Shqipërisë. Kuptohet për destinacion pun tërheqe. Gështë ka kënë krysoria. Pasën 1973-in në fushën aviacionit në Laparak, janë bagaret e para në rangu shtrije. Ati njifën dhe mama, mësën e i vazhdojnë në 85-86, ku kriju dhe organizu zyrtarisht pranë grupët e sporteve të, shumë sporteve të Shqipërisë, u organizu edhe u themelu Federata Hipizmit. Federata Hipizmit. Tani, po, masasaj, masanej, vazhdojnë gara kështu të u mundu dhe në 2003-in, në shtator të 2003-in, është të ba dhe kriju hipashkola, hipashkola e qytën, hipashkola a parë Shqipën në 5. Kuaj të përgjësi janë, si që janë i farë mënyre, me distonizave, makinat, pra kanë prearje të ndryshme, kanë tipologji të ndryshme dhe kanë edhe temperament të ndryshme. Kuaj që ka pasur Shqipëria? Pa. Tër çfarë lloj racave dhe në 1990-ën çfarë lloj racash kishim ne për të filluar edhe një herë këtë rrugtim? Ba. Historikisht Shqipëria si racë autoktone të veten njihen dy, që quhet raca vani. Raca Malçis, ku ishin vendosur kryesisht në Dibërën dhe Kuksin, raca Malçis dhe raca Mezeqes. Dhe në 1895 me këto u zhvilluan garat. Atëherë, në vitin 57, Petri Dume ishte generali ushtrisë tonë i pavdekshmi, Petri Dume, cili fal pasionit dhe dëshirës ti, me vendosmëri arriti soli 36 krenë nga bashkimi sovjetik, të marrën nga një fermë tjerskaja Konjë Zavod, quhet. Atje, me një shkatësi të papar, arritën të futen ato 36 krenë, mes ty në 16 krenë të gjak pastër Arab, që ruhesh pëthuise në këte fermë, si ta thamë, si uraniumi. Me i te për vendosmeri dhe me i te për fanatizm. Dhe në 57 në erdhen ta, tre raca, gjak pastër Arab, erdi raca Nonjës, kërësisht, edhe Haflinga. Kjo të ashti për të përmirësu racën tonë venit që i karakterizosh e shkurt, dhe jo me fuqi aq tërheqëse dhe ngarkese, për ta përmirësuar dhe sot asaj dite janë hibrid të atyne hamshorëve të famoz, që është po e mërcu, po thamë, rallë gjenë sot kuaj venit, si që kena pas në atë periudhë, qoftë në Mezeqje, qoftë në Malçi. Por na flisnit pak për hipoterapin, për këtë funksion tjetër të kalit që ne nuk e dinim, përveç... Çdo lloj sporti, pavarësisht nga qytete elementare deri tek matë në likumet, pra deri tek matë vështirat, përfshi alpinizmin dhe parashutizmin, që gjitha sportet i shërben njerëzit për ujtën dhe mirëmbajtjen e shëndetit, për inxhinierimin e shumë
qelizë dhe qelizë, sidomos ato e, të trunë neuronet. Pse nëllë, nësa hipizmi, kalerimi, pra sporti i kalerimit, përveç këtu në që sigurojnë sport të tjera, ka i vetëmja qene që ka dhe terapin mërë, gjdo të thotë kjo. Ashtë vërtetu, katër qiprisht, se të ushtërosh sportin e kalerimit, ndikon shumë në përmjësimin e shumë lojës muni dhe sidomos ata me origjin nervore, në qofshin këto në origjin të lumbalet që i themi ne, të kryqet, ishjatikët të këto, e reaktivizojnë. Ashtë vërtetu, dertek e reaktivizimi i qelizave të genetike. Andjen kali, thuhet që kali ka ndeshmëri të zgjeruar, të goxhat të rritur. A, në lidhe me këte mund të flasë vetëm kaq. Ashtu si që ndjen njeriu, ashtu ndjen dhe kali. Me të vetëmi ndeshëm, se në gjitha ndjesit kali ka 10 fish më të theksume se njeriu. Me shumë ndjenësive tjera, du të përmenë dy të kundërtat. A i si që ndjen muziken, ndjen dhe piklimin, hidhrimin. Për shamë, i kam kujtim nga i ndjeri Koçi Petriti, këta vargje, lidhe me muziken që i ndjen, kali. Sa herë që banda festus zinte, a i ngëni hejsak me gjithë kalorës, dhe nga sak një herash në gjunja zbinte, por si e i shpandi i shkunën për të borsë. E kundër të kësaj ndjen piklimin, është vërtetu, në praktik, praktika ka vërtetu, përjetu, kali ndjeshmërin theksume piklimit. Në i garë, vetëm një qafë si e ka kalu kali kunështar, dhe kë ka refuzu ushqime çdo gjatë, derisa është bërë tek në fes dhe ka vdek. Tani kemi kënaqësinë të kemi Gazin, që është instruktori i hiposhkollës, pra shkollës së hipizmit tu në Mullet. Do na tregoj për mënyrën se si organizohet një qendër e tillë hipizmi, por edhe se çfarë përkushtimi duhet t'i japim kuajve. Gazi, faleminderit që po na flet dhe na shpjegoj pak ku jemi, sa hapësirë duhet për të zhvilluar të sport. Hapësirat janë ambiente të përshtatshme dhe me të standardit, me përmasat e standardit që kërkon për zhvillimin e këtij sporti dhe që të funksionojë edhe si shkollë hipizmi në këtë qendër, dallon nga sportet e tjera dhe nga gjithçka që mund njeriu mund të ketë dëshirë të bëjë me kafshët e tjera. Është e kushtueshme, don e para dhe kryesore është që ta kesh pasion dhe do një impenjim të vazhdueshëm për ditë. Kjo është diçka që ne nuk mund ta bëjmë sot, ta lejmë për ca kohë dhe pastaj të vim të rikthehemi prapë. Kali do të jesh çdo ditë i ngranuar, thena, i impenjuar në çdo moment merresh të t'ja kushtosh. Qoftë nga mirëmajtja, hyzmeti, shërbimet e tjera, deri ke stërvitja dhe garat. Okay. Do na tregosh pak tani se si është organizuar stalla, ku ndodhen kuajt, edhe çfarë raca janë, se duam të dimë çfarë raca janë, që edhe ata që po na shohin nga televizori, që po ndjekin vizionin e pasdites, duam të dimë se si funksionon. Është kafshë frikshme, nuk është kafshë frikshme, është kafshë e madhe, e cila ka nevojë për kujdes të veçantë. Gjithë ato duam të na eksplorosh pak. Patjetër, as pak e frikshme. Përkundrazi, është një kafshë që të ndjell gjatë gjithë kohës të josh dhe të bën për vete dhe aq edhe e dashur sa është dhe fisnike, është dhe e dashur dhe e presupozuar ose po thonë është nga mjesi deri në dark, impenjon veten e angazhon që të jetë gjithë kohës në shërbimin tonë. Atëherë kjo është stalla e kësaj qendre, është ndërtuar me përmasa dhe standardet bashkohore. Këtu janë 12 kuaj të racave të ndryshme, që i përdojmë për sport dhe për hiposhkollë, dhe për fillestarët që janë nga fillimi. Kjo këtu është një pele racës sëllë franceze, Alba, është gogja kali mirë me rezultat. Disa herë ka marrë pjesë në përgara, ka pas dhe rezultate pozitive. Është e mësuar, e trajnuar, shumë e qetë, shumë e dashur dhe inteligjente. Ndërsa këtu kemi
një kalë që është si simbol i këtij resorti, quhet Panto, është racës Hanover, është me një pedigre dhe origjinë shumë famshme që njihet pothuajse në gjithë botën. Është një kalë goxha i mirë, inteligjent dhe me rezultate shumë pozitive gjatë aktiviteteve garave sportive që ka realizuar. Tani është në një mosh pothuajse të rritur. Nga mund ta dalloj unë që kali ka një lloj afrimiteti me mua? Ka një lloj mënyre të veçantë për ta zbuluar apo? Po, është shumë e thjeshtë, mjafton që të kesh kontakt dhe të afrohesh me ta, po fal dhuntive dhe veqërive që i ka dhënë Perëndia kësaj qenie. Është një kafsh shumë inteligjente, ka një veqëri me fjalë që kuajt kafshët e tjera nuk e gëzojnë as theksuar sa e ka kali. Është ka shisa shumë të zhvilluara të dëgjimit, të nuhatjes dhe të ndjesisë. Pra të prekjes, që mund të. Ne mund ta kuptojmë shumë lehtë këtë qenje, vetëm nga veprimet që këto kryen. Momentin kur ne afrohemi tek ujët, duhet kemi gjithmonë parasysh veshët, mënyrën e lëvizjes dhe pozicionin që ata i marrin. Dhe për rastin konkret, ky është totalisht i qetë dhe i në dispozicion, si më thonë, i disponueshëm për t'u marrë me ne edhe. Po, e shifni edhe vetë, rrin, nuk bëhet asnjë lloj gjesti, veprimi që na friksoj ose përkundërzit na aq më tepër që na friksoj. E dallon nëse je i friksuar, nëse je i pasigurt. Sigurisht, ka thash me veprimet e veta, dallohet shumë thjesht dhe shumë kollaj. Panto, shtymre. Pra, dallohet kollaj. Nuk është e vështirë. Mjafton thash të kesh një dy maksimumi 3 kontakte dhe arrin ta dalloj çdo kush edhe se nuk ka shumë eksperiencë. Gazi kuajt këtu, po kanë përgjithsinë në stalla të ndryshme ku njerëzit shpenzojnë shumë kohë me kuajt, janë të paq, siç e pamë në Panton. Ajo që dua të di unë dhe kam përshtymin që shkoreshte edhe shikuesve tanë është sa kohë duhet një kali që nga mëz deri në momentin që rritet ose është adoleshente, themi, për të mësuar me njeriu dhe qofse është në gjendje të lirë, sa kohë do i duhet që pasaj të mësohet me njeriu? Çfarë lloj përkushtimi, çfarë lloj taktika shpërdorin? Mosha 4 vjeç është koha kur konsiderohet kali tashmë i rritur dhe i formuar, i gatshëm për të filluar punë dhe për ta stërvitur, për ta vendos, ta shfrytëzojmë ose t'i marrim atë që ne kërkojmë. Këtu fillon puna dhe kontakti me kalin është qenë vogli. Është biles një shprehje vjetër që thot zbute sa më herët dhe shaloje sa më vonë. Kjo është shumë domethënëse sepse kontakti dhe puna me kalin fillon që në vogli. Qenë vogli, që kur lindë dhe në vazhdimësi. Për kohën që të përcaktohet një kohë eksakt, se kaq kohë duhet për këtë ose për atë, kjo është në varësi të individëve. Është gjithmonë duke parë se ka janë edhe nga raca, po edhe duke i parë, duke i marrë gjithë kohës në kontrol, ka individ që avancojnë dhe i kapin gjërat ose i përvetsojnë shumë shpejt. Ka disa që duhet ja vazhdojmë të njëjtën gjë në mënyrë të vazhdueshme të përsëritur për një kohë goxha, një periudhë goxha gjatë. Po normalisht nga eksperjenca ime është minimumi 3 muaj. 3 muaj. Minimumi 3 muaj që të konsiderohet që ky kal është okay, i përshtatshëm për në përgjithë. Ta bëra këtë pyetje, në fakt ti i quan individ dhe kam përshtypjen gjithë njerëzit që merren me kuajt ka qafur, kështu i quajnë. Jam person i ri. Sot unë vendosa që po shoh këtë emision të vi këtu ose të shkoj kudo. Okay. Sa kohë do më duhet mua që të filloj kalit të mund? Janë disa etapa, nuhatja, njohja me kalin, si janë këto? Çfarë do të bëjë njeriu? Atëherë e para dhe që është kryesore në këtë punë është afrimi. Pra, që këtu fillon ajo që ne quajmë prezantimi ose kontakti me këtë qenje.
që kur ne afrohemi, një gjë është kryesore që duhet na shoqëroj dhe ta kemi në mënyrë të vazhdueshme përsëritur këtë gjë. Komunikimi. Kuajt na kuptojnë jashtëzakonisht mirë. Dhe kjo duhet na shoqëroj gjatë gjithë kohës kur ne merremi dhe jena në kontakt me to. Duhet komunikimi, sepse dihet nga natyra kuajt nuk është se gjithë kohës rrin shtri. Duhet të afrohemi duke komunikuar me to dhe duhet që mos bëjmë veprime të shpejta dhe me ton zërin, me zot lart, pra me ton të lart. Çdo gjë duan sa më avash dhe but me dashamirësi. Me dashamirësi. Sigurisht, sigurisht. Ato e ndjejnë. E ndjejnë. Për gjithë secilin. Një pyetje që kam unë, kam përshtypjen që edhe shikuesit tanë kanë duke parë, sepse ne jemi rritur të gjithë duke parë filma në histori ku Kali ka qenë prezant dhe janë shumë filma ku ke kalorsin i cili hypon çdo kali dhe largohet drejt perëndimit. A ndodh me çfarë do lloj kali kjo apo? Normalisht kuajt e mësuar dhe të trajnuar janë thash gjithkohës në dispozicion dhe në shërbim të njerëzit. Pastaj këtu thash çdo gjë është në varësi të individit dhe të aftësive të gjithë secilit. Jo në çdo kal, sepse nuk mund të realizohet kjo edhe ajo që ju keni parë nëpër filma me një kal pa mësuar ose me një individ që nuk din të si cilët ose as edhe jo më tepër për të kaluar ose për ta përdorur. Dakor, kthehemi prapë tek individët që janë këtu. Këtu kemi Merin. Meri është racë e pastër Holstein. Kjo është një racë shumë e shquar në botë. Është një racë që është e përshtatur me më tepër prirje për kapërcim. Nuk është se s'përdoren, ka individ që përdoren edhe për dresazh, edhe për sportet e tjera, po kryesisht kanë dominuar në garat e kapërcimit për pengesa. Edhe kjo është një pel shumë cilësore, është shumë potente, dhe edhe kjo në garat që ka zhvilluar gjatë karierës, saj ka pas rezultate shumë pozitive. Është shumë e dashur dhe shumë inteligjente, është një kalë që mund përdoret nga gjithkush. Përveç rrethorit ka edhe tek manezhi. Okej, se duhet pak kohë për të mësuar. Kuajt dalin dhe duhet të trajnohen çdo ditë, që mos ta humbin çdo ditë. Çdo ditë. Këto nga vetë natyra janë kuaj, janë kafshë që janë përshtatur dhe jetojnë, janë lindur, rritur në natyrë. Dhe këtë gjë ne nuk duhet t'ua kufizojmë. Pra, këto duhet t'jenë çdo ditë të lëvizin dhe t'jenë aktiv lëvizje dhe t'shkarkojnë këto kalori që i marrin. Tu kemi një kal, po kal sportiv që është gogja i mirë. Vajza tani është duke pastruar, duke përgatitur, ose para përgatitur për të shaluar, për të bërë gati, për të fillu stërvitjen. Është një punë që duhet të bëhet për ditë dhe duke bërë në këtë mënyrë, kuajt, për kuajt është edukat. Është një edukat, një disiplinë.
Do kishte kuptim që t'i thonim të gjithë shikuesve tanë, t'i thonim juve që janë këto etapa pa e provuar dhe vetë. Kjo është Alba që ne takuam në fillim. Alba do jetë mikesha ime për këtë eksperiencë të re. Alba po sillet shumë mirë, është një terapi e veçantë, teoria nga praktika ndryshon. Për ata që kanë kuraj dhe kanë dëshirë, është relativisht e plot. Duhet pjesa e folurit me gazin dhe me gjithë pjesëtarët e stafit të kësaj qendre të epizit për të kuptuar pjesën e parë, që këto janë kafshë realisht që ndjejnë atë që ndjejmë ne. Kafshë që në qofë se ne dim të sillemi mirë me ato, të sillemi mirë me ne. Kështu që në qofë se keni kohë të lirë, në qofë se doni që të bëni njësh me natyrën dhe për të kuptuar një nga kafshët më besnike përveç qenit, që është që ka qenë gjithmonë me njeriu, hajdeni këtu, shpenzoni pak kohë me këto kafshë dhe me kalimin e kohës do keni mundësi dhe ju të shihoni të mrekulli që Shqipërisë.